Nga mënyra se si ardhi ndeshja, më kujtunin ato emocionet e sezonit kalum, ku kishim disa ndeshje që shënuam minutë fundit. Sigurisht se jam shumë i lumtur për këtë fitore, sidomos ishte shpërblimi i çops faktikisht, se ti duhet t'i dedikohesh shumë atë ideal që bani këtë, ju tregu tamam profesionist, shumë gjakftoft edhe kryvi dhe tyrën mos miri. Dhe në është ta ishte i gabim i vogël i Zokovicit, që cilat unë sigurisht se e motivova që skuadra ja shpërblevi në fund dhe me arrit në këtë fitore. Shqipe një pozni me grip të rizhuar, është të rizhuar pasi në vëmes? Të shqipe, futbol është një proces i fështirë, i komplikum, shumë dinamik dhe ne vazhdimisht i kemi në skuadrës pranë, vazhdimisht i kemi mundu si qunët me motivu, sigurisht se kemi pas momentet tonë dopta, normalisht si në pozitën ku jemi, nuk kemi më ato objektiva që kemi paracaktu, por të shi, ne në ngeret vetëm të motivojmë sa më shumë djemët dhe të arrimë ato objektiva, sigurimin e Kupat Europës në metë kampionatit dhe fitimin e Kupës, i cili duhet finalizuar. Cili është motivimi që si presidens në të rrasë këni ndaj e kupet? Unë jam mundu me motivu, vazhdimisht, në kemi rëndë disa premio, si zakonisht dhe sigurisht që në është ta premio është gjoja ma vogër që mund të japin djemëve. Rëndësishmë është si duhet të mështesim gjithë të djemë, sepse realisht unë i siguroj që janë djemë si mundohen me mishëm e shpirt që të arrin rezultate, po procesore futbol e dinamik, ka ato lëhatit e veta, ka ato problemet e veta, duhet të për një sezon të anë, si duhet minajohet mirë, matë mirë, po mësojmë për gabimeve, shpresojmë që të përmisojnë është dhe ditë. Ku të fundit të kërë për një mes e kërë pas një dhe të paracitje, shpesherë në kundës më pas njës në paracitje djetë mija futbolisteve, ka dyshime se njëve në faktin financiarë. Si është situatë të pas një aktualisht dhe sa për të në arë një pas njës? Se për këtë pagë? Shiko, kjo është vetëm një problem që diskutojnë shkodhe. Dhe unë këto kisha dash me mjëllë këtë diskutim, kur të bo një pytje, unë nuk do përgjigjëm as medjave qënore, as medjave lokale, as një medja për këtë qështje. As një problem s'ka, sigurisht pa proces e herë, futbolja dinamik, ka ato ullit e ngritit e veta, probleme mund këtë performansat e lojtarëve në nërishëm, momentet saktume, albidrat ka një ku negativisht e ekipi jonë, momentet saktume nuk ka e cëllë pjesa e gullit, shumë elemente janë, por lejna këtu dhe duhet të mështesim dajnë në fund në mënyrë që Shkoda të gëzojnë në verë, në Kupat Europës dhe sigurisht edhe aty mundona me të bërë më të mirë në mundshme. Nuk ka pak nësi nga vetarë të bërë vëtëm në qështë sportive? Janë t'i guajduar atë gjitha pagat? Ashtë të që unë i mbetëm asaj pare, sa nuk dhe t'i përgjithë që bërë. Jo, ju i një personi kompetent për ta thëmë të gjë, universitetin dhe... Shiko, ashtë një diskutim që në vetëm në Shkodë, po procesër e në qëse e kini pitë presidentin e Partizonit, presidentin e Tiranës, Egnatjes, presidentin e Dinamos, gjithë presidenta, unë nuk e kam pa një pytje tjilë që gazetarët nga drejtojnë presidentave tjerë. Ju doni me po këtë pytje, unë nuk kam asë një përgjigje, sepse gjdo kontratë me lejtarët është individuale. Këto më duhet diskutimi, farendarës për është. Në kërë qytetë së përësit dhe Tiranën, si e për Xhaferit? Të shi, është një ndeshje shumë rëndësishme për ne, Tirana ka dalë kampion, duhet të juroj këtu në sytë gjithë medjave dhe publikut për titullin kampion. Mendoj që e ka meritu titullin, ka një skuadër kompakte, por Vllaznia ka një motivim shumë të madh për të luajtur Tiranën për të arritur fitoren. Keqardhje që nuk u bë realitet, që Vllaznia të ishte fituesja e këtij edicioni, u premtua shumë në nisjet të këtij sezoni, duke se ujrat nuk rrollën si që parashikuat. Sigurisht, ja. Ashtë keqardhje për tonë, sepse normalisht ekipi simet ka pas shumë atë e për budget dhe sigurisht kemi bërë gjitha të përpjekit për të arritë. Por, prep, të shihina në këtë moment dhe në atë gjithmonë duhet të referuar këtë momentit. Prëndim për kupën? Prëndim? Për kupën? Sigurisht, sigurisht. E është një objektiva të në nësë për jeshtë.